Luan Haradinaj ishte ndër pjestarët e bërthamës së parë të ushtrisë së qlirimtare të Kosovës. Jeta e tij ishte shumë e shkurtër, por me një biografi të pasur, e cila është shkruar në orët e para të kësaj ushtrie, që po shënonte goditjet e fuqishme kundër regjimit militarist të Beogradit. Luan Haradinaj u lind më 17 nëntor të vitit 1973, në fshatin Glogjan të Deçanit. Ai u rrit në frymën e ndjenjës së larta detare, siç ishte familja e Hilmi e Ismail Haradinajt. Shkollimin fillore mbaroi në Rezar, Ish Irznic, kurse atë të mesëm në Deçan. Studioi në Fakultetin e Edukatës Fizike në Tiranë, por preokupim kryesor i Luanit dhe i tërë familjes së tij ishte organizimi rezistencës armatosur të ushtrisë së qlirimtare të Kosovës kundër Serbisë. Ai bashkë me babain Hilmiun, vëllezërit Ramushin, Shkëlzenin, Dautin, Enverin, Frashërin dhe djemtë Ismail Rasim Haradinajt, si dhe më vonë edhe me bashkëvendësit nga familja Selmanaj, Nimanaj, Mehmetaj, Qerimaj, Sejfia e të tjerë, u angazhuan në zgjerimin e ushtrisë së qlirimtare të Kosovës në rrafshin e Dukagjinit dhe më djerë. Luani ishte furnizuesi kryesor me armë nga Shqipëria, kurse prej vitit 1994, shefi sektorit të logjistikës pran shtabit të përgjithshëm të ushtrisë së qlirimtare të Kosovës dhe njëri ndër kryesit e aksioneve të para guerile të kësaj ushtrie në rrafshin e Dukagjinit dhe në postat kufitare serbe. Luani Haradinaj kom njoftur për rast të parë, jam takuar në Jablanicë ta Shqiponjë, në odën e Laj Ibrahimajt, aty kemi ndajtur, kemi biseduar për angazhimet, për luftën, për përpjeket, për synimet tonë, për qlirimin e Kosovës. Ai ka qenë një djalë i zhuar, djalë simpatik, tërheqës dhe guximtar. Ta e kom parë një njëri me pikpamje për ardhmërinë e Kosovës. Në formimin e celulave të para të ushtrisë qlirimtare të Kosovës në Dukagjin, ishte njëri ndër të parë që u inkuadruan në rrotë ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Asnjëherë nuk u shua aktiviteti i tij si në aksionet guerrile të cilat u kryen atko në stacionin famkes Qerzniqit në postkomandat në kufi, postkomandat kufitore që ishin për brezit kufitore në Hulaj e Tutje. Luani ose figura Luanit ka personifikuar figurën e një heroj të lindur. Parashikimi i tij ka qenë parashikimi i një strategu, dhe po ashtu roli i Luanit në ushtrinë qlirimtare të Kosovës ka qenë një ndër rolet kyçe për qoftë për formimin e UÇK-s, qoftë për zhvillimin e më të djeshëm të saj. Dhe po ashtu Luani i takon një familje ku në historinë tonë shqiptare ka pas shumë familje që kanë dhënë shumë për popullin shqiptar, duke filluar që nga Bajo dhe Qeqës Dobulli, që nga vëllezrit Frashëri, edhe për të dhenë kulmin e historisë son me vëllezrit dhe familjen e komandantit Adem Jashari. Po ashtu familja Haradinaj dhe Luani bashkë me Shkëlzenin dhe me vëllezrit e tjerë, ashtë i futet bindshëm kësaj plejadit e familjeve që dhanë shumë për historinë e popullës shqiptarë. Luan Haradinaj, vazhdimisht do të sjell armatim për bashkëluftëtarët në Kosovë, të cilët fillimisht ndaleshin në shtëpinë e Luanit në Glogjan. E prej andej kaloni në Shqipojnë të Dushkajës, në Aqarev, pre Kaz e Gjetiu. Luani ndër aktivitetet që kreu disa herë mori pjesë në kalimin në kufirit shqiptar, ku bënd të furnizimin me ormë dhe bënd të përcjelin e tru e personalitetet dhe qanta si prej Shqipërisë në Kosovë, po ashtu dhe prej Kosovës në Shqipëri. Këtu mund të përmendi kur disa herë ka utu Hashim Thosh, Kadri Veseli, Ramushi, kur ka tentu me hi herën e parë Femilla Droci, Sandokani, Ramiz Latroci e shumë të tjerë që ishin në shoqërimin e tij. Luan Haradinaj gjatë veprimtarisë në radhët e ushtrisë së qlirimtare të Kosovës njihet me emrin e luftës Adrian, i cili me guximin, sakrificën, punën e tij vetmohuese dhe të suksesshme ishte bërë idol i luftëtarëve të lirisë. Me Luanin këtu në Prishtinë, kur jemi takuar, me guximin që kishte dhe pse ishte i ndjekur, kaloi rrugën dhe erdhi në Prishtinë për takim. Dhe aty e pash që vendosmëria tina ishte deri në fund, me aksionet, me veprimet, me punën e tina. Në sytë e ti e pash që
Ardhmëria Kosova ka njerëz që e qojnë luftën deri në fund. Për shkak të rrethanave teje të vështira të veprimit në ilegalitet të thellë, mirisht nuk kishte xhirime me kamerë, me të cilat do të mund të pasqyroj veprimtaria e tij atdhetare. Prandaj, si ilustrim për këtë dokumentar, arritëm të sigurojmë vetëm një sër fotografish nga bashkëluftëtarët e tij dhe familja Haradinaj. Kërë folim për Luanin, do të një kohë gatë, po të i fillu për 94-ës. Sulmin e pare ka po në stacion në policisë njërnish, e ata vetën. Mas do kohët shkot, arda në Shqipni, atër bashkë më shokë. Shumë era ka që më kujtoha që i bike. Kalojshin të nej, të i përmenë, më i Krasniqin, Zhjep Selimin, Selimonin, Abedin Rejgjën, po Pemin në Gjeve në ata. Nga lapja ka pasë? Me siguri, ata i kanë pasë të dënimet e vetë ata. No. Këtë pak i njëpëshim Zahiri Akipi. E shumë shok tjerë, nërta që po i vjasë në aksis, mu jo përmendë dhe emnin. Luani ka qeni njëri heshtun. Ultimin matë majë në bëjke dhe më ramushin disa herë. Pas aksioneve të sukseshme kundër forcave serbe në Dukagjin e Kufi, Luan Haradinaj detyrohet të vendoset në Tiranë. Ai regjistrohet në Fakultetin e Kulturës Fizike, por në plan të parë vë angazhimin për organizimin e rezistencës armatosur kundër forcave serbe. Luani, për krahjet e jashtëzakonshme, do ta gjejë në familjen e njohur atdhetare të Seit e Drita Bushatit në Tiranë, të cilët luftën për çlirimin e Kosovës e ndihmuan gjatë tërë kohës, dhe shumë shpejt Luanin do ta vënë në kontakt me shok e miq të tyre si oficer të armatës shqiptare. Atë dite që erdhi Luani, po shof Ramushin që po vjen veti dyti, por nuk dija që ishte vllai Ramushit, që ky ishte Luani. Vjen Ramushi, thot, nana Drit, thot, ta kam pru dhe ideal tjetër. Po kush është ky more Ramush? Ky është, thot, vllaim Luani, thot, ka ardhur prej Kosove, thot, edhe më tregon historinë, kështu, që do të qëndroj këtu për arsye, sepse në Kosovë nuk mund të qëndroj ma, se është i rrezikuar. Edhe njëkohësisht gjatë kohës ky nuk do të rikot, do të bëjë edhe shkollën, meqense kishte mbaruar shkollën e mesme atje. Edhe në fakt dëshira e Luanit ishte për të vazhduar Institutin e Fizikulturës në atë kohë, në vitin 94 që erdhi. Tu është dhoma ku ka jetu Ramushi dhe Luani. Po Luani ka jetu më shumë se Ramushi shkonte vite në Zvicër, dhe aty ku është ai divani ka qenë krevati ku flinte Luani. Gjatë kohës që ka qëndru këtu tek neve. Në këto dhomë, kam shumë kujtime, sepse edhe në kohën kur u bë lufta në Kosovë, kjo ishte deri në tavan me materiale për luftën në Kosovë. Kjo është fotografia Luanit, që ma ka dhanë vetë në kohën kur ai sa po kishte arë në Shqipëri. Ka dalë diku nga kombinati i tekstileve, nga lagja kombinatit. Atje ka dalë edhe ma ka pru. Kjo është kujtimi që më ka dhënë me dorën e vetë Luani. Mua më kujtohet kjo, që sa kalon të koha, Luani ishte i pjekur, me i pjekur, me i aftë, me i pregatitur, për të bërë atë detyrë që ati ja këshin ngarku. Edhe Luani filloj të hy, si që në zakonisht, ilegalisht, para se me ba aksionet, Luani ka futë shumë materiale, shumë municione, shumë armatime në Kosovë. Që i ka bajt vetë një shpinë, i ka futë në Kosovë. Për të kriju një bazë që ai mendonte që kur të fillon të luftat, i kishte. Luani hynte në Kosovë. As merresh vesh kur hynte, as merresh kur dojnë të, veç kur meshe vesh.
që u hodh filan post policien erë. U hodhën granata këtu, u hodhën atje. Dhe që pastaj e mori përsi për gjithmoni merte që këto na dolin sken ushtria çlirimtare e Kosovës, në këto aksione i pari që organizonte dhe që shkonte vetë ishte Luani. Djalë shtatlartë, sy shqiponjë, i vendosur, Luani vazhdimisht do të ecën kufive të dhunshëm ndër shqiptar. Dhe gjitha këto i bënte Luani me shokët e vetë, me Adrian Krasniqin, me Ilir Konoshesin, që s'me hiqet kur nga mend as Adriani, as Ilir Konoshesi. Në Nadrit, përkujton edhe një udhtim të Luan Haradinajt për Kosovë gjatë dimrit. Ka qenë dimër i fort i vitit 95, që kjo kështë shku në Kosovë, edhe po vinte, kështë arë nga Kosova këtu. Edhe më tregoj në Nadrit. Se si kështë e vujtë rrugës, si kështë e mërdhif, si ishte lagë në shi, dhe si kështë e qenë vetëm. A e është një hero i vërtet, që historia ka shkrujt për shumë herojt Shqipëris, që kanë bërë shumë përpjekje, dhe ato përpjekjet e tyre, sigurisht që s'kanë shku kotë, se Zanafila atje është, e të parve tonë që kanë luftu, me të gjitha mjetet e tyre për qeshen e Kosovës, por këtë nuk mund të ndash nga ata, sepse ishte një trim i rallë. Nënës Luanit, Rukës, do t'i mbetet në kujtesë gjithmonë takimi i fundit me Luanin në gusht të vitit 1994. Po, thani unë të djali yta, unë të një majtë dashtë, të si erdha me të po, me i kera të frikëta dhe erdha në bjes. Thashti më kunë majtë dashtëni, unë e gjithë lipësha njënëse, si isha vetëme. Thashti më kunë majtë dashtëni, ma bjeni njënëse. Një unë të njënëse në ku marë. Thashti për shfa njënëse njënë ku kia di. Tha njënësja jemi, tha është asë e këmë vojnë këra. Që kjo tha njënësja jemi, ku të lirohet Kosova, tha marri njënëse, nëse jemi tha adi, si pështojme, fitojme. Tha është njënë isha Allah fitojme dhe merë njënëse të mirë. Tha për dhe mësë me pështojme, njënë tha ki i djemë bëllë, pe i sodi tha mu më më shlijë. A që të më ranë pak lëta, adi më mërzitim të një mi dalë të njësit kem lija bërë një këtë me të pak edhe dogri e muren vesh, adi si është alë janin bjesh, file ka për cilë shkelzeni. Guximi i tij që me vazhdu furnizimin edhe në ato kohë kur askush nuk ka mujt. Pra me sjell teknik, me sjell municion edhe me zhvilluar veprime luftarake, kanë qenë shumë me rëndësi për luftën. Në atë kohë, pra shpresa kur filluam edhe me uzhëru me radh, shumë luftëtar, besimin në fitore i kanë pas edhe të bazuar në faktin se kemi Luanin, që ai në çdo kohë depërton na sjell teknik edhe që është i tillë. Vitin 95, ne kishim qenë një teknik në Jablanicë, ta Shqiponje, dhe kishim ra dakor që një pjesë saj teknike ta shpërndajmë në për grupet ekzistuese, edhe për ta kërku teknike në kishtë arë Nait Hasani, me cilin nuk kishin pas mirë kuptim, grupi Jablanicë nuk kishin donë teknik. Atëherë më kujtohet që me kërkesën e Ali Ahmetit, ka marrë nga Zvicra në Shqipëri, dhe me ndihmën e Luanit kemi hyrë në Kosovë dhe kemi shku deri në Jablanicë ku kemi kërku që ajo teknik ekzistuese të ndahet për gjysë, sa që një gjysë që ti jepet Naitit, e cili do ta deportonte deri te grupe tjera, edhe në prekaz në Drenicë, por edhe në Lap mendojshim në atë kohë që ti japim një shtytje më të madhe. Luan Haradinajin e kam njohur përmes vllaut të Ramushit. Vërtet është vështirë për t'i ndarë dhe pa i përmendur në secilin përvjetor, qoftë të fëmijut e të gjeves, qoftë të Luanit e Ilazit, për arsye se kanë qenë shokë të pandarë. Rënja e Zahir Pajazitit, Hakif Zeynullahut dhe Edmond Hoxhës, si dhe rrethanat e krijuara pas fushatës serbe të janar shkurtit të vitit 1997, ushtrinë çlirimtare të Kosovës e kishin goditur rënd. Më 6 maj 1997, Luani ishte nisur drejt Kosovës. Ishte nisur bashkë me vllaun Ramushin, me fehmi e Xhev Ladrovcin,
Selim Krasniqin, Abedin Rejën Sandokanin, Ilias Kodrën, Ramiz Ladrovcin, Rafet Egani Ramën. Hyrja e grupit, pra njësis, që po hishnim atë ditë me 5 maj, për ne ka qenë dëngjarët matë matë luftës. Jo vetëm për faktin se po silëshim Kosovë teknik të re, pra mortajën, që nuk i kishim ma për paran përdërim paktën mjaftushem, por edhe për faktin se po silnim luftetar me përvoj, edhe njerës të zotë që do të mendoshin si përforcim shumë i mirë për luftën në Kosovë. Si ku se dijet pas arestimeve të para një nartë në 87-ën, por edhe vrasjeve që ndodhen, kërë vra Zahiri e Meral, edhe surmeve që pasun prekaz e Meral, u mendoke se lufta e jonë po rrezikohet. Pra që forcat serbe po krijojnë një epërsi dhe me qëllim që t'i japim një shtytje, pra t'i japim një ringjallje luftës, kishte shumë me rëndësi kjo hyrje. Edhe më kujtohet në ditën e pritjes, pasi që konstatuam se hyrja shumë e rrezikshme, Luani më ka ndarë veç, edhe më ka pyet. Tha, moshkull, tha, a kanë më nejë qëta pak dit e me u këthy, me qenë se na nuk e njëfshim mirë identitetin e njerë i tjetit, a kanë më nejë, tha, pak, me i pa familjet e me ja bo bam dikun e mu këthy, a qka puna t'yne. E une i kom hëngë, që thash, ma mërmenja, thash që këta nasi hy në Kosovë, mo pa shiru Kosova nuk dalim. Atere më ka thonë, tha, e, vallat, me dit, tha, që qka do, tha, pa hyjë atër se lomë, tha, se bolë u bo gata, doj me hyje. Me 5 maj, në 87, dikun rrëth mesnate, kemi arrit në pjesën afer kufirit, si ku se shifet, kjo qaf është kufiri, ne kemi arrit në pjesën që shifet atje që është një lugë. Me qenë se ishte mesnat, dhe me qenë se bashkullëtare tonë edhe ishin lodhër fizikisht, kemi ra dakord që atë natë të pushojmë pra në këtë lugë. Me 6 maj në mëngjes, unë bashkë me Luanin, kemi ardhë deri në pjesën ku shifet, pra dhe të guri i kufirit që shifet vesh prej këto, edhe kemi fillu e veshgimin. Me qenë se unë nuk e njëf nja këtë teren, Luani e njëf të mirë, se kishë kalu disa herë, atëra i ka propozue që ne të ngjitemi nga prapa bjeshkës atje, dhe dikun në nalëqi, të kalojnë në të prerë gjithë bjeshken në mënyrë që mos të arrim dhe rejtë e pozicionet serve dhe kësi soj dikund për një ditë rrugë të mundemi të vafrohemi ofrë fshatrave Kuzhnin apo Demjan. Ne kemi arrit dheri në këtë qafë, që quhet qafë e mullarit, dikund rrethorës 7.25 të mbrëmjes, të datës 6 maj. Më pastaj, 97, më pastaj ne në kolonë, pra resht për një ashtu dikun në distanca prej 5-10 metra, kemi fillu e deportimin në teritorin e Kosovës. Levizja ime ka qenë në këtë drejtim, në një kuptim një pararoj nga ardhja e mujshme e forcave serve, ndërsa Luani, me pseudonimin e luftës Adriani, ka kalu e këtej edhe është afru deri në shpatin Sipër, pra deri afër gurve. Në momentin kur e tërë njësia jonë ka qenë në teritorin e Kosovës, një distansi ku se po shifet ndoshta 200 metra i pari nga i fundit, ka pasu edhe zjarri i forcave serbe. Ky zjarr ka ardhë në rrugë të parë nga ky lugë që shifet, pastaj me sa më kujtohet ka pas përforcim zjarri edhe nga pjesa sipër me këtyre shkëmbive, dhe pashtu një zjarë është hapë edhe nga ky kra, por i qiri nuk ka pas zvi gjujtëse drejt për drejt në ne. Ma konkretisht ne ma shumë të rezikum, kemi qenë nga zjarë i në lukë, me qenë sa aj zjarë e kishte si kurse të hapur para vete vetë pozicionin tonë. Me gjithë lugarin e bome që këto dy lugina që fare shifen këto, mund në shërbeni edhe këto pak pëmfra, këto pak lisa, mund në shërbeni që ne me pas teren manovrimi, mund të themi se jemi ndohë shumë keq para zjarit forcave serve. Atere Luani, pasi që ka vrit hapin e zjarit nga ona e forcave serve, edhe me qenë se nuk ishte në vijë gjujtëse, me qenë se ata nuk e rokshin dhe, më ka pytë se qka përbojmë. Thjesht me gojsh, të ka thonë tha, apo shkojmë, a qka përbojmë? I këmë thonë jo, këthel,
se e kam kuptu se kësi shoj do tjetë vështirë me deportu në për zjarë e do da kemi vështirë deportimin. Me qenë që kemi qenë edhe ofër, kufirit ka vendu se kësa herë është ma mirë të tërhekemi shpejt se sa të bëjmë do një rezistencë të gjatë. Me gjitha të kemi fillu një përgjigje me zjarë, unë i ka marë pushken nga një ramës, Agjës Rafedit, i cili ka pas një pushë një zeqe, e kam lutë, të më honë që i të maja pas pushë, edhe e kam lutë atë që të tërhiqet, me qenë që edhe e kishë një pozicion afrëshisht përstashen për tërheqe. Dhe kësisoj jam pozicionun dhe i tim të forçave serve, mund tjetë pozicionimi im, mund tjetë dikun pon këto dy bregjet e vogla që shifen këto, ku kam pas edhe një mbrojtje natyrore dhe një mundësi për zjarën e drejtimin e forçave serve. Në ndërkohë, gjatë tërheqje son, një pjesë e jona, jemi tërhek me njëherë nga kjo luginë këto dhe kanë dalë si për këti shkëmbi, si këtë kratë që kanë qenë prafëshisht të mbrojtër pra, nga sulmit e zjarit, mirë po kjo kanë do, pra tërhekja kanë do pas një gjysore luftimesh deri dikon, përgjigje me zjarën nga ona jonë, pra ka shku shumë nga dalë dhe ka shku gjatë luftimeve edhe tërhekje, ndërsa dikun ke bregu atje që shifet, ka ardhe deri të plagosja e Rafet Ramës, i cili është plagos e rond në kom. Ka ardhi pari Themilla Drovë që të më tërhjek, po ishe pa mundur që të më tërhjek. I dyti ishë Ramushi cili erdi po të më tërhjek. Po edhe dhe më dhënë i thash Ramushi që është e pa mundur që të më tërhjek, thash mundësisht vetëm qantën që e kam kreve në ma tërhjek. Atëherë ma tërhjek i qantën edhe më tha rri këtu, tha që do të vim, do të tërhjekum. Në një moment, kër ne po tërhiqëshim, pra, kër kemi qenë edhe ofër me Rafetin, kër po provojshë edhe me i dhonë dim Rafetit, duke edhe i inkurajue edhe duke i tregu se na do të dalim mirë prej këto, prej kësaj beteje, atër e ka arë dheri të momenti kër Ramiz Dadroqi, prej Sipër atje, e ka përtit, tha është plagu Ardiani. Me që ishë kjo edhe vdavim, por jo dhe vetëm për këtë fakt, me se ishë edhe një plagu, atëherë une i kam lutë Rafetin, që mos mërzitet po që qëndrolla të ku është, se po shkoj po shoth se është plagu edhe një tjetër. Pas Leonit jam tërhik në këtë pozicion dhe kam fillu me shtin atë pikën atje nga vind të zjarë i armikut. Edhe Leoni kishte dalë aty dhe shtin të drejtë në zjarë të armikut. Une duke po Leonin se është në pip në kom, lufton të do me thonë, i kam tërhjekur vrejtjen që ajt të shtrijet për toke, por aji ishte shumë trimi madhë dhe ashtu shtente në kom, nuk e përfili kërkesën tem dhe ro ashtu si bin trima. Edhe kër kam arë të kjo pozicion, me sa më kujtohet mu si për këtyre gurve, në po mu këtë rashin kërën të lullit tane, e kam gjithë të shtrijir Luanin. Duke ju afru nga pjesa e prapme, me qenë se kjo ishte, ata pasi që ishin vrejt që ishte rëzu, vazhdoj ishin me shti edhe matutjen të duke mendu se është i plagum, edhe duke mos liju që të tjiret marrë një dhëndimen, kur jam afru afer ti, i kam thonë, e moshkull, qov, qka po vëkshtu se endë së kryje, dasmja. Edhe jam afru afer ti, binu se është vetëm i plagum, ose nuk e kisha me njëherë mendimin se është dhra. Edhe kur jam afru afër i kam pa një plagë shumë të madhe prapa koke, një të dalur të plumit, kaliber i madhë, dërsa kur e kam këthyje dhe me honë në shpinë edhe ftyrën për pjetë, e kam rejtë që kishtë edhe një plumë këtu të marën, vetëm një plumë pra, po të kaliber i të madhë, ishte i vdekun. Edhe ka qenë i shok për mu ta shof ashtu, me qenë se edhe ne shumë ma përpara kishim punu vazhdimisht vetëm ne dy bashkë, edhe kësisoj ishte një goditje shumë eron. Kër hyshim për para në Kosovë, ne jemi konë të marrë në vesh, që në rase plagohem mund, ose vritem edhe s'mund të rëhiqem, që aj letë mdjek trupin. E që kësisoj mos të dihet sakt se që ka ndohet, a jem vra, jem dikund ku jam. Por po ashtu ishte kisha obligim, që në rase vritesh aj, që edhe une ati me i dijek trupin, dhe që kësisoj mos me u pranu humbja që ka ndohet. Dhe me njëre ka fillu tërhekin e ti me i din e par për me di e këtë rubin. Të gjithë kanë thonë si jo, qysh ashtu. Vllau Ramushi me shok, për mëse 4 orë trupin e Luanit e Bartin deri në vlanë të Hasit, ku del në ndim, avdi Sokoli me të bit, Yllin e Ilirin dhe bashkëvendës i tjerë. Herën e par, trupin e Luanit e kemi si al direktor. Por edhe këtu ishim të rezikum,
prej vijes që gjunte prej atje, prafi pozicioneve, serve, dhe kemi vazhdu edhe njëherë tërheken diri në të ramën e parë që vrejet këto. Pra kemi tërhek trupin pa e bardë, por duke tërhek gjavazi. Prej këto, me njëherë prapa këtyre gurve, kushinëve të delisa aty, kemi punu lesën dhe ka vizhdu, kemi vazhdu tërheken tonë drejt pra duke ra në tërzumë, kësisoj deri tek ajo lugina atje kushive që është pjesa e parë, pra një ndarë e fshatit Vlanë me që Vlanë është në të djarë. Kjo tërheke ka zgjatë dikun 4 orë me Rafetin e Flagum edhe me Luanin e Vrabë. Më kujtohet që Luanin e kam bartë une në shpinë, ndërsa Rafetin e kam bartë kolegët tjerë, dikun ka pas mesnatë e ne kemi arritë në Vlanë. Luan Haradinaj varroset në Vlanë me nderime të larta nga popullata vendëse. Luani u bë krushk i parë i dasmës së madhe të lirisë. Do t'i vinë pas edhe fehmiu e Xhev Ladrovci, Ilias Kodra, Abedin Rexha e të tjerë. Luani është varros me datën 7 maj pas dreke, dikun rreth orës 2, rreth orës 2. Rëthorës 2 është vërosë atje, edhe vendin për vërim e kalëshu një fshatar pjesën e vetë tarës. Pra një vend shumë të respektum, ashtu një pozicion të ngritun, edhe në ditën e varimit, pos me e kanë marë pjesë gjithë fshatarët e Vlanës, pra i kanë thirë veç e veç, edhe kanë marë pjesë edhe kësisoj ka shku. Vrasjen e Leonit e kemi përjetu shumë rranë, sepse ne e dinim se Leoni është një nga ata njerës të matë të devorëshëm dhe më honë ma luftarak dhe matë njohëtëm në onën e dhugazinit. I pyta gjithë, të më thonë e një gjithë shokë mirë, atëherë agja e mganiu më tregoj thë që kështu Ardioni është vra, atëherë në ato moment e kom një vetën shumë rranë, dhe më dhe që ishë mund të thamë hera e parë, një shok i luftës, dhe më dhe që të vritet ishtë një dhimbje shumë e madhe, dhe më dhe. Vrasja Leonit, herët apo vonë, vrasja Leonit ka qenë një goditje madhe për gjithë ushtrinë sindikat Kosovës. Pashtu ka qenë një ndër vrasjet, ose ndër goditjet e para që kemi pësuar ne si UÇK, dhe rrjedhëm jeshtë vrasjen e Leonit e kemi përjetuar si një ndër goditjet më të mëdha, aq më tepër kur ka qenë në roli i tij një rol vendimtar, sidomos për organizimin e luftës së ushtrisë shqiptare në zonat operative të Dugazinit dhe pashtu të ushtrisë shqiptare të Kosovës në përgjithësi. Unë kam qenë në Burg, pas disa muajsh kam dëgjuar për rënien e tij në kufi. Kjo ka qenë një dhimbje jashtëzakonisht e madhe për mua, që e kam njohur Luanin dhe kemi mbet pa të. Por shokët e dëshmuan se vepra e Luanit eci përpara. Lufta e Luanit vazhdoi. Kosova eci përpara në rrugën që e kishim trasuar më parë. Hilmi Eruk Haradinaj, luftës për liri, i dhan 4 general në mesin e tyre edhe 2 dëshmor të kombit, Luanin dhe Shkëlzenin. Zuhëm si kum pasa si gjemë, që dhe ja kum falë me vullnetë Kosovës për vend vetë. Po jem krenjarë për ata. Dy si mu kanë vradhe për të gjellë, si kanë punu sa kanë mu, dhe i në marim. Pas qlirimit të Kosovës, më 23 gusht, 1999, në Vlahën të Hasit, ku më se 2 vjet pushoi trupi i dëshmorit Luan Haradinaj, u zhvaros dhe të nesërmen më 24 gusht, bashkë me 35 dëshmor të tjerë të Dugagjinit, është rivarosur në varezat e dëshmorve të kombit në Glogjanin e Lirë. Nëna e dytë e Luanit, Drita, kishte biseduar me të shpesh dhe i kishte thënë atij se a thua do të vi dita që ta shoh Kosovën e lirë. Luani kishte qenë optimist për këtë dhe pas çlirimit të Kosovës, ajo kishte ardhur në Kosovë, në Glogjan, për të marrë pjesë në përvjetorin e rënjes së Luanit. Prandaj
unë e kujtoj Luanin dhe gjithë dëshmorët e tjerë të luftës shlirimtare të Kosovës me respektin më të madh. Dhe gjaku i tyre të bëhet dritë për Kosovën e për Shqipërinë. Lavdi jetës dhe veprës së Luan Haradinajt. I madh është edhe ai popull, edhe ai vend që lindë rrit djem si Luan Haradinaj. E madhe dhe pa thyshme është ajo ushtri që pati ushtar e komandant Trima si Luani. Luan Haradinaj do të mbetet kudoherë shembull i shkëlqyer që do të na frymëzoj në punën tonë drejt forcimit dhe rritjes së trupave të mbrojtjes së Kosovës. Pas rënjes, shtabi i përgjithshëm i ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, për merita të veçanta të treguara në luftë, ja dha Luan Haradinajt gradën general major. Bashkëluftëtarët e heroi të kombit Luan Haradinaj dhe qytetarët nga të gjitha viset nuk e harrojnë sakrificën e tij dhe të dëshmorëve të tjerë për lirinë e Kosovës. Ata vizitojnë varrezat e dëshmorëve dhe kompleksin përkujtimor në Glogjan, duke vënë kurora dhe duke bërë nderime. Emrin e Luan Haradinajt me krenari e bartin kazermat, shkollat dhe sheshet e Kosovës. Në shenjë respekti për veprën madhore të Luan Haradinajt, në batalonin e logjistikës të zonës së tretë të trupave të mbrojtjes së Kosovës që mban emrin e tij, u ngrit edhe busti që simbolizon përjetësinë e Luanit të madh të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës. Vepra e Luan Haradinajt dhe dëshmorëve të tjerë do të përkujtohet gjithmonë dhe do të shërbejë udhërrëfim për të gjithë brezat.